Dhe pse kanë kaluar 10 muaj nga tërmeti 26 nëndori që në Durrës shkaktoi viktima, dëme materiale dhe la pas 300 familje, ende ka qytetar që ende në përdyert e institucioneve vendore, për shkak të mosgjidhjes së problemeve që la pas lëkundja e tokës. Për kamerën e televizionit Adrianet, Arben Fasku, banori lagjes me numër 14, apelon për ndihmë, pasi, si të shprehet, nuk po gjen zgjidhje për problemin e ti, që lidhet me banesën e dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit të vitit të kaluar. Banesa e ti, si të shaj shprehet, është klasifikuar me dëmet DS4 dhe për këtë, fillimisht ai përfitoi bonus qiraje, por që prej 5 muajsh nuk e merr më atë. Problemi është që un jam DS4, domethënë që ne kanë dëmtuar, që kanë dëmtuar tërmeti shtëpinë dhe ka takuar ajo bonus qiraje. Bonus qiraje ne kam marr domethënë 6 herë dhe 5 herë tjera un nuk i kam si kam marr dhe mi kanë hequr. Kryefamiliari thotë se disa herë është ankuar në bashki. I është premtuar se bonusi do t'i kaloi për çështje ditësh, por a i thotë se ende nuk e ka marrë atë. Nuk mund t'a gjithë do të drejten, jam për ditë të shku, do më thonë në bashki, edhe s'ma jetë në dikush drejten. Para një muaj kam qenë ke financa, më ka thonë që ik me i leket për 3 ditë. As për 3 ditë, as për 10 ditë, as për 1 muaj, as për 2 muaj, sot e 5 muaj që unë jam për jashta, jam shërë me përnarët e shpisë. I gjendu në rrugë të madhe, tashmë që dhe dimri po troket në derë, kryefamiliari apelon për ndihmë. Unë kërkoj një zgjidhje. Ku ta gjej këtë drejtë në timë unë? Kjo është ajo gjithë e imja, nuk di se ku të shkoj. Rasti Arben Faskut, i cili ju drejtua mikrofonit ton, nuk është i vetmi, ndërkohë që tashmë mbushet një vit nga tërmeti i 26 nëndorit.